Rreth 500 fëmijë të kopshteve dhe çerdheve në qytetin e Shkodrës janë furnizuar me materiale të reja, duke nisur nga dyshekët, tavolina, karrige dhe materiale të tjera. Drejtoria kopshteve Loreta Lici shprehet se furnizimi ka qenë edhe një prioritet i kryetares së bashkisë Shkodër, Voltana Ademi, që tashmë është arritur të realizohet. Morëm me furnizim dyshek, tavolina, karriga, materiale të ndryshme. Si për kopshtet ashtu për çardhe. Sot filluam me çardhet. Është prioritet i kryetarit të bashkisë me bë furnizimin me materiale të ndryshme, sidomos të domosdoshme. Bëmë një ndrim se ato kanë kën, po i bëmë më të reja, më të mira. Edhe më cilësore, ashtu siç kërkohen. Falenderojmë kryetarin e bashkisë, që na rrinë gatshme për me kriju kushtet sa më të mira për fëmijët e qytetit. Kemi 500 fëmijë që janë kopshtë dhe në çardhe me drekë. Edhe po mundona t'i krijojmë kushte sa më të mira. Drejtoria Lici thotë se ky furnizim është i rëndësishëm dhe se ka qenë e nevojshme, duke krijuar kështu kushtet më të mira për fëmijët e vegjël. Furnizimin e kena fillu me çardhet dhe kopshtet. Kena bë çardhet me drekë që i kena çardhen perash, në çardhen manush alemani, në kopshtin e dydorham, në çardhen një qeshori, edhe jina në vazhdimësi edhe të kopshtave tjera. Sot u bë furnizime me karriga, tavolina edhe dyshek. Ka kënë rëndësishme se me kriju kushte sa më të mira për fëmijët, edhe prioritet që është i kryetarit të bashkisë, e cila ka kënë gatshme me na ndihmu për këta furnizime. Ditët e fundit ka nisur shpërndarja dyshekëve, tavolinave dhe karrigave në kopshtet e Shkodrës. Nga sa bëhet e ditur, vitin e ardhshëm do të ketë sërish të tjera investime për drejtorinë e kopshteve në mënyrë që fëmijët e vegjël të jenë në kushte sa më komode dhe prindrit të jenë sa më të sigurt për fëmijët e tyre.